Bom sinqert, kërkush s'po pret që ti me lansu këngë. Po flas për gjeneratën e re të artistave që ma shumë po kanë qef me kon mistik se sa me kriju një bazament fansave. Del një teaser literalisht 3 sekunda tu mos di çka po ndodh. E ti pret që krejt kena mi shkull flokt, a në fund ditës kalon si era dhe s'ka kur far impakti. Po faji s'është veç të ti. I kemi pa të artistat e mdhej, si Kendriku, Adele, Karti, një heshtje totale, naj Billboard edhe krejt bota qmendet. E mendojmë që edhe neve na ec njejt. E dallimi bota për një mej për ata që me lansu diçka. E kam fitu të drejtën me qenë misterioz. E ti, halo ju, ndoshta naj dit, po ju sot. Come on, man, I can't have shit in this house! E qysh me ec për para atëherë. Me bo atë që po e bojnë artistat e rinj që po shpërthejnë sot. Me lik vet çdo pjesë të këngës tonde në TikTok, pa frikë e pa u kursy. I merr 10 sekondat më të mirë e poston një video. I merr 200 views. E ndryshon pamjen, i merr 300 views. Provon një pjesë tjetër të këngës derisa të ngulitet në kokën e njerëzve edhe ka për një me efekt. Sa ma shpesh, ka ma shumë shansa që me ra në veshën e dikujt që ja vlen, edhe me pas impakt. E frika ma e madhe është mos bishkon nerva dikujt. Po ti mendoj që nuk po ja tregon të njëjtit njeri 20 herë, po ja tregon personi tjetër që se ka dëgju asnjëherë. Që ndoshta ka me u bo fan si yt ma i madhi. I can't sleep, text on X, I can't geek. Mandy, I can't sleep, text on X, I can't geek. Po, unë i kom incizu 100 këngë vetë si vjetë. Kërkush nuk e din sa këngë i ki në studio, as nuk i interesohet për atë punë. E ke kriju muzikën për me u dëgju, si e na enigm, je artist që don me u dëgju e me u tregu për botën. Në fund ditës, muzika është entertainment, sidomos në vendin tonë. E mungesa e entertainment vitet e fundit na ka sjell në pozitë të mungesave të artistëve të ri. Ata që aty janë, thjesht kanë impakt e njerëz normal, që nuk e përcjellin muzikën qaq të thellë. Nuk duhesh me u përshtat, thjesht duhesh me kriju e me u promovu ma shumë. E bile me bo naj tweet që dikush me bashkëndje me ty. E kur i mush krejt birat, s'ki qare pa shku për para. E ash i qare një sen tjetër që po të mungan, është me bo Urban FM, follow në krejt platformat sociale edhe subscribe në YouTube.